Shtëpia e Bardhë shprehu pa kënaqësi ndaj kritikave të fundit të kryeministrit izraelit Benjamin Netanyahu për dërgesat e armëve amerikane, duke i quajtur deklaratat e tij zhgënjyese. Tensionet e reja të shfaqura mes Shteteve të Bashkuara dhe Izraelit filluan kur kryeministri Netanyahu pohoi në një video të postuar në media sociale se administrata amerikane, mbështetësi kryesor ushtarak i Izraelit, ka ndalur furnizimin me armatime të vendit të tij. Ato komente ishin thellësisht gënjyese dhe sigurisht shqetësuese për ne, duke pasur parasysh mbështetjen që Shtetet e Bashkuara kanë dhënë dhe po vazhdojnë të ofrojnë, u tha gazetarëve zëdhënësi i Këshillit të Sigurisë Kombëtare John Kirby. Asnjë vend tjetër nuk po bën më shumë për të ndihmuar Izraelin të mbrohet kundër kërcënimit të Hamasit dhe kërcënimeve të tjera me të cilat ai po përballet në rajon, shtoi zyrtari i lartë amerikan, duke konfirmuar se furnizimet nuk janë dalur, me përjashtim të një dërgese të veçantë municionesh që Washingtoni tha se ishte në shqyrtim për shkak të shqetësimeve rreth përdorimit të tyre në zona me popullsi të dendur në Gaza. Të njëjtën Netanyahu tha se ai është i përgatitur të përballej me sulme personale, me kusht që Izraeli të merrte nga Shtetet e Bashkuara municionet që i nevojiten në luftën për ekzistencën e vendit të tij. Kjo përplasje nuk është e para mes kreut të qeverisë izraelite dhe administratës Biden që nga fillimi i luftës në Gaza. Më herët, presidenti amerikan kundërshtoi iniciën e një operacioni të gjerë izraelit në Rafah dhe kërcënoi se do të ndalonte dërgesat e armërve nëse paralajmërimi i tij nuk merrej parasysh.